Do të flasim tani për shëndetin dhe ekzaminimin me Reze X. Kemi të ftuar në studio doktoreshën mjekë radiologe Blerina Saraçi. Mirëmëngjes, mirë se vjen në dashur. Për të diskutuar pyetjet që na kanë ardhur nga publiku në lidhje me fushën dhe profilin tuaj, Blerina po na tregon një gjë shumë të këndshme pak më parë, kur e pyesni vajzën nëse duhet të bë, nëse donte të bënte të bëhej mjeke. Çfarë përgjigje vajza? Jo, se nuk duat marrë njerëz me qafë, edhe aty unë gela, thash, që kam bërë, se nuk ditë kemë vërdëme. Po mua, moj më ke marrë me qafë. Lirina, ju jeni i ka të dy prindrit mjek dhe njëtin profil, apo jo? Po, po. Mirë, e pas ka vendosur vajzat, ke një fush tjetër, që herët. Të shojmë. Pyetjet kanë ardhur të shumta nga publiku, kryesisht lidhen me fushën, çfarë është radiografia, çfarë mund të themi më tepër për këtë ekzaminim, a është i dëmshëm, e nisim si fillim nga përcaktimi i fushës. Imazheria në përgjithësi dhe për më tepër ajo pjesë e ekzaminimeve që përdor Reze X është një procedurë ku ne përdorim një rrezatim të jonizuar, siç është Rezia X, për të përftuar imazh. Ekzaminimi me Reze X në fushën e mjekësisë studion trupin e njeriu, por Reze X mund përdoren dhe për tej fushës së mjekësisë, për shumë ato skanerat që neve dëgjojmë rëndom në për aeroporte, përdorin të njëjtin parim dhe studiojnë formën dhe përmbajtjen e objektit. Pra në rastin konkret ne studiojmë formën dhe përmbajtjen e trupit të njeriu. Ndërkohë, se zoti bësh gjitha pyetjet. Sa i takon pjesës dëmeve që mund të ketë ose efekteve anësore, cilat janë ato rregullat e arta që duhet i ketë parasysh çdo pacient? Për sa i përket, kjo është një pyetje shumë e vënë në fakt, sepse ka shumë kakofoni dhe paqartësi ndofta, edhe frikë të pajustifikuar ndonjëherë, po dhe mungesë frikë të pajustifikuar nga ana tjetër nga pacientët. Sigurisht që është një ekzaminim me rrezatim të jonizuar, pra ne nuk mund të përsërisim pafund e pafund ekzaminime me Reze X pa patur frikë prej tyre. Por me pajisjet e reja, me avancimin e teknologjisë, me pajisjet digjitale, me radiografi digjitale, doza e ekspozimit është thuajse minimale, mos më thënë zero, kështu që me cilësinë tashmëshme të ekzaminimit ne nuk duhet kemi frikë që kemi pasur dikur për të kryer. Sa që ndonjëherë për të bërë shaka, sigurisht e marrë në kontekst, unë them që ndonjëherë është si të marrësh Reze Dielli, sepse ai ka një farë dëmi. Pra, nuk duhet të patur frikë ndaj një qasje për këto ekzaminime, por nga ana tjetër nuk duhet abuzuar. Në rast se mjeku kërkon që duhet bër, gjykon që duhet bër, duhet pranuar. Nuk kemi pse të kemi frikë, jo po kam frikë nga Reze X. Sigurisht nuk duhet kaluar në krahun tjetër që më dhëmbë diçka dhe direkt të shkojmë të bëjmë një radiografi të kolonës apo diçka të tillë. Jo pa indikacion, por jo dhe të kundërshtohet. Blerina, cilat janë ato shqetësime që patjetër në duhet ky ekspozimi i rrezeve? Atëherë, duke qenë se ekspozimi ndaj rrezeve X nuk ndodh vetëm në radiografi, janë dhe CT skanerat, tomografia kompjuterizuar më siç thonë saktë, që përdor Reze X, po flasim për grafin duke qenë se është ekzaminimi i linjës së parë. Është një ekzaminim që bëhet shpejt, që nuk ka kosto të mëdha, që mund të aksesohet kollaj nga pacientët, sepse kabinetet radiologjike ka në shumë pika të ndryshme të vendit tonë, jo vetëm në qendra universitare siç është Spitali Nën Tereza, por mund të gjendet edhe në kabinete private të vogla ose në ambulancat e lagjeve ku banojnë banorët. Pra, është një ekzaminim që mund të aksesohet kollaj. Ka një kosto të vogël në raport me ekzaminimet e tjera dhe na jep informacion shumë të mirë në raport me koston dhe me dëmet që mund të shkaktojë, që ja tham thuajse zero. Ndërkohë për personat që mund të jenë klaustrofobik, sa e vështirë mund të bëhet një skaner për pjesën e frikës që ata kanë. Atëherë, grafia dhe tomografia e kompjuterizuar, që janë dy procedura që përdorin rrezatimin X. Më ndje për termët. Jo, s'ka problem, është e kuptueshme, madje pyetja është shumë e mirë. Ka një minimum të ankstit që mund të japi pacientit, sepse nuk janë ambiente, nuk janë pajisje shumë të mbyllura. Grafia nuk është e mbyllur, ndërkohë që skaneri ose tomografia më saktë ka atë rrethin që duhet futesh, po zgjat pak në kohë.
pajisja që është për excellence, themi ne, me tendencë për klaustrofobi, është rezonanca magnetike. Pa jo përdor tjerë parim pune, nuk ka rezatim të ionizuar, përdor fushat magnetike për të përftuar imazh, ajo po që ka një mundësi më të madhe për të patur ndjesinë klaustrofobisë tek pacienti, sepse është më e ngushtë, është më e gjatë, tub dhe zgjat më shumë si procedurë. Flasim për kohë zgjatjen e gjithë secilës. Atëherë, grafia është një sekund. Pra, përveç kohës që duhet teknikut, asistentit të mjekut radiolog, teknikut imazherist, për të pozicionuar pacientin, sepse gjithë puna është të pozicionohet korrekt, që të marrim imazhin e duhur dhe të ekspozohet ndaj fushës që duhet, është shumë e rëndësishme që të qëndrohet në pozicion korrekt dhe teknikut të bëjë një pozicionim sa më korrekt të pacientit në momentin para se shkrep. E them këtë, sepse ndonjëherë ka dhe paqartësi tek pacientët dhe përpërpoj pjesën e mbrojtjes të atyre veshjeve që mbrojnë nga rezatimi kur ekspozohemi. Neve duhet i përdorim mbrojtjet pa tjetër, por duhet jetë pozicionimi korekt që mos të bëjmë pastaj dëme. Ok, ajo zgjat një sekond. E pozicionove korrekt, bëre fotografin. Dhe përfundon atë. Po, aty jemi thjesht fotograf. Pastaj është pjesa e kjo është një sekond. Pra pastaj është pjesa e procesimit e përgjigjes që është proces më vete për të cilën pacienti nuk duhet të jetë fizikisht prezent, mund ta marrë edhe me email përgjigjen ose mund të vitë ta marrë në kohë të dytë. Pra ajo është tjetër pjesë, po momenti real i bërjes është pak minuta, pak minuta dhe shkrepja është një sekond. Unë kam një... Kurse të tjera të zgjasin pak më shumë. Zgjasin më tepër. Unë kam një pyetje që më ka bërë gjithmonë përshtypje. Dëgjoj shpeshherë që njerëzit tim nga spitalet ka qenë që është prishur skaneri dhe nuk bëhen grafi. Kërkon një procedurë të zgjatur riparimi tyre, kërkon një servis që nuk gjenden në Shqipëri. Për hir të së vërtetës, fatmirësisht nuk kemi pasur probleme të tilla kohët e fundit dhe kjo është për të falenderuar. Por kudo mund të haset një problemi të tillë, sepse ndonjëherë mund të mungojë një pjesë që është shumë specifike, që don kohën e vet për të gjetur, për të sjellë në vendin tonë, për të implementuar. Megjithatë, nëse flasim për qendrën e mëdha, siç është qendra universitare, ka më shumë se një makinë, kështu që mund të adresohet pacienti në makinën tjetër dhe kështu funksionon në gjithë botën, prandaj ndonjëherë merret më shumë se një makinë për të pasur gjithmonë gjendje për të kryer procedurat për pacientin, kështu që nuk ngelet. Mund të pishet diku, funksionon diku tjetër. Dhe sigurisht mirëmbajtja është shumë e rëndësishme. Është pjesë i takon suportit teknik të inxhinierëve, por që është e rëndësishme patjetër. Irina, në këto ditë të ftohta dimri, besoj që dhe vizitat e qytetarëve drejt qendrës janë shtuar për të marrë këshillim apo qoftë për një kontroll. Kryesisht shqetësimet e tyre, cilat kanë qenë gjithmonë për njerëzit që janë drejtuar tek ju. Siç është periudha e verës me ato gastroenteritet e të mërshme që kërkohet më shumë ekografia për t'i vlerësuar, përsa i përket periudhës e ftohtë, gjithmonë vjen me virozat që preki më shumë aparatin respirator. Dhe për hir të së vërtetës, në këtë periudhë kemi pasur dhe shumë prekshmëri tek moshat pediatrike që vinë me të ftohtë, që i thonë populli. Pra, kemi pasur raste me probleme respiratore që kanë pasur të nevojshme kryerjen e grafis dhe të procedurave të tjera që mund të ndihmojnë në diagnozë dhe në karakterizimin më të mirë të patologjisë që pacienti ka dhe ndjekjen follow-upin për terapinë që po bën. Ju jeni kryesisht të fokusuar tek fëmijët, flasim pak për frikën nga doktori. Ne mësuar gjithmonë me fëmijë që vinë me familjet e tyre, shprehin shqetësime sapo hyn ambientet e spitalit, vetë aroma edhe gjithçka tjetër i bën të ndihen të friksuar. Imagjino kur vinë drejt një grafie që mund të duket për ta një procedurë shumë e tej zgjatur. Si e dilni me frikën e fëmijëve? Ka një teknik? I provojmë të gjitha. Nuk ka receta, është punë për të rritur fëmin. Nuk është se ka një recetë, i provosh të tëra. Inë vetë prindër. Patjetër, dhe i provosh të tëra. Mbaj mend kur jam intervistuar për të bërë pjesë në Terezës dhe më pyetën që të duket avantazh fakti që je nën, që do të merresh më së shumti me pjesën pediatrike apo jo. Dhe përgjigjja ime ka qenë që në kryet herës më duket dizavantazh, se duke qenë se e ndjen atë emocionin e nënës, por pastaj e kuptova thash që ishte vërtet avantazh, sepse ke empati më të madhe me dhe me fëmijën dhe me prindin. Është shumë e rëndësishme të kesh empati me të dy subjektet që ke para. Jo vetëm me fëmijën. Patjetër, edhe një herë është më vështirë të menaxhosh prindin sesa fëmijën, me të drejtë, kush është prindi kupton që
në ato momente nuk ka trimëri, kështu që jam totalisht dhe akord. Pastaj për të provuar, i provojmë të gjitha, duke i treguar që kjo është një fotografi, që neve nuk bëjmë asnjë gjë të dëmshme, që nëse ai ka frikë, do ndalojmë, ose ajo ka frikë, do ndalojmë gjithçka. Duke i kënduar, sa që më ka dhënë nami, jam përra që këndon, unë këndoj dhe keq, po hajtë më. Ne provojmë. Një pyetje ndërkohë për respektin e ndërsjellë që duhet të ekzistojë mes qytetarit dhe mjekut, duket sikur ky raport në Shqipëri është hera herës edhe i dobët. Kemi dëgjuar dhe lajme negative. Sa e rëndësishme është formohet një kulturë e re në këtë drejtim? Kjo është një pyetje shumë e vënd edhe shumë e rëndësishme, sepse nuk mund të kemi një diagnoz të sakt ose një trajtim të sakt të fëmijës ose të të rriturit, pra të pacientit në përgjithësi, në qoftë se nuk kemi një marrëdhënie besimi. Unë duhet i besoj asaj që ka pacienti më thot, sepse nuk jam fotograf që të shoh një fotografi, sa e bukur që ka fotografia e Marubit, ta vendos në mur. Nuk jam fotograf, jam mjek dhe duhet të vë diagnoz dhe për këtë arsye më duhet i gjithë informacioni që pacienti mund të më jap dhe duhet të kem besim kajo që më thot, por nga ana tjetër dhe pacienti duhet të ketë besim tek ajo që unë bëj. Pra duhet ketë besim që unë bëj punën time me devotshmëri, korrekt dhe po jap më të mirën e mundshme për të zgjidhur problematikën që ai ka. Në momentin që kjo marrëdhënie thyhet, mundësia që të gabohet ose të vihet një diagnozë gabuar, ose të trajtohet në mënyrë të gabuar, ose që të çdoj njëra nga palët, ose që mjekimi që ne japim mos të jetë kompliant, pra mos të japi efektin që duam, është shumë e madhe. Dhe për fat të keq po haset në ambientin tonë, në habitatin tonë, në kohët e fundit dhe për këtë më vjen keq. Prandaj përpiqemi çdo ditë të gjithë ne, përfshirë mua dhe besoj dhe shumë kolegë që unë kam afër dhe di që e bëjnë këtë, që të krijojmë sërish atë marrëdhënien e thyer të besimit. Dhe besoj që doja dalim me punën për kushtimin. Shpresojmë patjetër. Blerina, një pyetje të fundit lidhur edhe me raportin që kanë qytetarët me internetin, ku shpeshherë përpara se të mbërrin te mjeku i familjes apo tek ju e gjejnë vetë zgjidhjen dhe vinë gati me diagnozën e tyre. Është e vështirë përpara se ju ta jepni përgjigjen, të komunikoni me ta ta kenë gati përgjigjen majtë gjuhës që po, unë kam këtë gjë. Atëherë, do të ndaja në dy pjesë të përgjigje. Informuar mirë besoj dhe i kesh informuar. Midis një të informuar i mirë dhe një të keq informuar, do preferoja të informuar mirë për diskutim, sepse është më e thjeshtë që të komunikosh me një person të informuar dhe shqyr që po shkojmë drejt kësaj gjëje. Pra, do preferoja pa diskutim një pacient informuar. Ama, nuk do preferoja një pacient me vetëbesim të tepruar. Kjo bën diferencë. Është si puna ime, nëse shkoj ka avokati për të marrë këshilla, nuk mund të them që ligji interpretohet kështu se është afërmend që jam gabim, sado e lexuar mund të jem. Madje ka ndonjë herë në një rast që pacientët e kuptoj që është instinktive, nuk e bëjnë vetë, duan të vinë të shohin atë monitorin tim, të shohin imazhin. Dhe mund të rini të shikoni sa duash, por duhet të kuptoni që unë ditë shikoj këtë dhe zi të shoh filxhan. Kështu që na shihni të kundërt. Nuk është aq e thjeshtë, domethënë, të hysh në rrobat e dikujt tjetër, në çdo profesion, ashtu edhe për një profesion sensitiv siç është mjekësia. E qartë, Blerina, të falenderojmë shumë. Që kënaqësi për mua. Që folëm së bashku. Faleminderit shumë.